për disa orë me radhë qytetarë të shumë të cilët kanë kërkuar të marrin shërbim mjekësor pranë ambienteve të dispanserisë së Durrësit janë detyruar të presin në radhë. Kësaj radhe pengesë nuk kanë qenë mjekët as në një urgjencë parashikuar, por domosdoshmëria për të pritur kryerjen e veprimeve hetimore nga ana e punonjësve të policisë së shtetit. Në katin e parë të kësaj godine, gjatë pasdites së djeshme ose gjatë natës, persona ende të pa identifikuar kanë thyer një pjesë të xhamave. Punonjësit e dispanserisë sot në mëngjes, kur kanë ardhur në punë, kanë konstatuar thyerjen e xhamave dhe kanë dyshuar për ndonjë vjedhje të mundshme të medikamenteve ose pajisjeve mjekësore. Por sipas të dhënave të bëra të ditura nga punonjësit e policisë së shtetit, si edhe nga inventari paraprak i kryer nga vetë punonjësit e dispanserisë, nuk ka pasur vjedhje të medikamenteve ose pajisjeve. Gjasat janë që askush nuk ka hyrë në mjediset e dispanserisë pasi nuk janë regjistruar as dëmtime. Autoritetet dyshojnë se xhamat mund të jenë thyer pa dashje apo edhe si rezultati ndonjë veprimi vandal. Banorët e pallateve përreth dispanserisë thonë se pas ditëve në zonat pranë kësaj qendre shëndetësore, numri i fëmijëve që luajnë është i madh dhe kjo mund të ketë shkaktuar edhe thyerjen e xhamave. Megjithatë, hetimi do të vazhdojë deri në nxjerrjen e konkluzioneve zyrtare.